A mirëdita? Mirëdita! A është shpia e Belit që kjo? Po, po, unë jam. Pa do do. Ku ka i zoti shpi, ku ka Beli? A je ti Beli? Po. Mirëdita. Mirëdita. A na kina di që ishe ka lyp muzikë ti për shpi, për tallava kishe diçka dere na. Oh, ajo i një? Po. A na mujtet? Po, koktor, a ka të vyt? Mirëdita. Gzimi. I dhimi une. Arbeni, i që pështut, bre. E që sa vetë jeni jo, a që shkënoni, a? A, na, na dy vetë, po i kena keti kena na, me teknikë, me pa qëllë, me si, me, kabla, me këtë, ti vish, das mo të vyj ty. Po. Fa muzike, ti vish, ka të fa muzike për ki qef, për të nuna. Po, kom tallava për burë që aty, me bo, me ksy, me bo atmosferë, pak ma përmen edhe familjen tonë, që të ka pak e, më knaq burë. Mirëdita ki syneti këtu a martesa, sa ki këtu? Jo, mërë martesë, kom. A, martesë, pas. Po. Kom ki me martu ti? Djalin. A, djalin, urime. Urime. Ishallah, ishallah të trashëgohen. E që, e, a muna, më s'keni në një qizim, a në san, se e di që këtoni, toni ju këtoni mirë. Po vish so, a di më ju pak se s'pju gjo, për zotin, po. Ti as për ta gjeneva? Jo, për zotin. A, po do që tu për ta li? Që doni, që s'po doni, s'ka problem. A që ta se më ta kënëni kongë që lajve kalli këtu krejt. I vnim, a më një taksim që aty? Një, dy, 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 test, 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 test. Mirë mrama, mirë mrama, zë, zë, tri, i, i, i. Një se kini ardhë në martesën e Belit, Belit, Belit. Me rastin e martesës djalit, djalit, djalit. Çiftit ri i dëshirojmë jetë të gjatë dhe të lumtur bashkëshortore. Oh, oh. Hajde maestro, este, este. Zjarr, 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 zjarr. Tak, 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 Je, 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 je. Boll! Faleminderit, më knaqet, s'ka nevojë mo. Bravo. S'ka pashe. E, më knaqet. Viç, kallzom një djem, e, sa por shkon ju, A. se a di që puna, nuk i kom fort senet mirë, e hatri grus jam të u bo që tu ja 2 saat sa ma bo atmosferë, sa ti nusja. Që ka, s'ka ma tepër. A sa pa ti sa por, apropo, a që fort Gzimi. A Gzim? Atë më se nuk ka problem për potja, po do më tako këtu atmosferën këtë, mu që këtë musafir të Po, këqyre. po, po, E si ti, plakët. krejt, edhe atmosferë, krejt, kom qef më kallzu sa porë, që më konvenon mirë, që s'më konvenon, jo thom, jo vlla, edhe 1000 euro vlla, janë shumë për tyja? 1000 euro, a pak për dokën ty, a? Që i ka folë, mërë? Pse shuma? O, vllai, 1000 euro shumë. Nuk janë shumë, mërë, nuk Si janë po shumë. që janë shumë, si kom rënë e sendet. Shma 1000 euro me ta koll këtu shuma? Jo, mërë, ba, s'kom, nuk kam mundësi, faleminderit se më falni. Mirë, sa po thu vlla vjam ti? 200 euro, vlla. Faleminderit Zotit ta bëj qet, Jo, më 200 euro, si ti së dhezi? për na vje keq, ha? Po, knalu mërë ka doli, erë më suguti, ngomni. Nuk do më thonë që i merë vish 200 euro, 200 i japun. Këtu ka mysafirët që ecin bakshishe. Bakshish? Sillet, po, Bakshish? po, vlla. Mirë, e pikojt e ki musafir këta që kanë më torë ty këtu në shtëpi? Gjakovës. Këta? Po, vallaj. Vish pi Gjakovës, ha? Pi Gjakovës, dhe, po dashte. Pse? E tash se du më të kallzune diçka vlla jota. Go Gzimit. Ish me pena pa të pa të njofti. Kush se kanë gjofti smet pen, po që i ka folë? E, që sa mirë. Edhe ajo kun pi Gjakovës, që shtu këngëtar se kuna. Si kuna dy. Ka knu në për zhjafetin, në për dasma. Po, Edhe, sa ka knu ai 50 vjet. 50. A vish një shtëpi e kalon, një kat. a një shka? A një shka? Po me pasqit ju bakshish ju pi Gjakovës. Sa ka knu ai në për dasma, ai mu kon 10 shtëpia i kish lon. Bas pak ti. Për na vje keq urime zhjafetin dasma, inshallah trashëgohet djali. E Faleminderit. keq, a ditën e mi. Ditën e mirë. Pak për mi pash.